بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ملين الله دندلين صد تك سوريا همزة نسورة اتسيلا تريتون نمسالة شكرورة با مشومرنسي مسألة شكرورة مشومرنسي بطا شوفهم الله سبحانه وتعالى أفضان كتصورة مثيالا ويل ويل لكل همزة لمزة لمزة ويل ني nga fjalët e përafërta që ne e përdorim mirë. Do të thonë fjalë kërcënuese, mirë. Dhe dietarët kur e kanë trajtuar nga një anë fjalë kërcënuese, nga ana tjetër kanë thonë për këtë fjalë që është një lëndim xhehenem. Dënimet në xhehenem janë të shumë llojshme. Mirë, po janë dhe të përshtatshme për gjinofin që ka bo robi. Ti shkojnë atit për shtatë, si që ka bo gjinofin, dynjo, një dënim i përshtachem për te. Ka thonë për këtë fjallën që kjo lëndina, a që keqe është, sa që e në banorët të gjehnemit, kërkojnë mbrojtje prej saj. Në gjohë e mabë, jo e vogël. Pra që të regon që vepra që ky person ka bo që ju dha ky dënim, nuk që ka që e vogël. Po që ka e modhe. Dhe me këtë fjalë kanë fillu dy sure. Dhe të dyja cekin një problematik në marrëdhëniet shoqërore, marrëdhëniet midis njerëzve. Njëra është Wailul lil mutaffifin, ndoshta mund të flasim diçka ke hyrja kësaj sure, a kupton? Në mësim tjetër, mutaffifin do të thonë që han pesh. Kur për veten e vet, duke ja dit hilet, e dom gram gram, ama kur u peshot tjerve i ha, si e tamam gjon. Jo vetëm ke pesha, po dhe ke metri. Edhe, Allahu në madhin e vet, ka dënu një popull për shkak të kësaj gjoje. Pa, dhe, në rastin konkret, uaj, për kë është kjo, ky dënim ka që i veçantë, për kë që e ka, për çdo person i cili, çfarë sifati paska, humeze, lumeze. Humeze, lumeze ka përmbledhur në vetë vete injorimin dhe talljen. Në çfarë do lloj forme me qenë ajo. Po nuk është puna se njeriu tallet i herë për shaka, ose i njëron për ish po to ka i herë 2, 3, 4. Jo, problemi që ndronë sepse ky person e ka bo ves të tinë. Jo është bo si fat, jo është bo cilësi e vetja. Edhe një e dy, fol me kunja. Një e dy, talët me tjerët. Një e dy, i njëron, i poshtron. Mirë po ky poshtrimi, në dhe ndëllojesh. Ose me fjalë, mirë po në dhe dhe me mimik. Me mimik. Ka i herë, edhe çfarë, për shembull, gjepër njerëzve, që janë të qiltër, nuk kanë shejtonik më vetë vete, dhe çfarë nëllë? Kur tjetëri i hudh kunja, nuk e kapë, se kupto kunjin, ase se kupto se ku e ka qëllimin, dhe më thonë, ase ignorimin, nga që është i qiltër, nuk i menon fjalët me shejtonik, ndryshaj personë për shemë që, ha, i kap i qi këto, kunja, edhe çfarë ndodhë? Ndodhë që tjerët qeshin, kësë se mërvesh pëse qeshin tjerët, pëse u talën tjerët. Ama, kur e merë vesh, qëfar në dhe te? A i dërmohet moralisht. E një veda shumë keqë. Ajo që të quhet në thojza, në gjuhën e sotme, bullizmi. Që fillojnë talin, i njërojnë tjetrin. Jo t'i këshu, në është ta ka i defekt trupor. Jo vesh gjatë, jo hun modh, jo hun zot në falë se është edhe me një nga kafshët e haram që, ashtu, kjo, shiko si fletë, ti parët e trupit, që funja funit robi nuk i ka ndorë ti parët e trupit. Ose, gjishtat e dorës nuk janë gjithë i soj. Dikush e shumë i thithë shumë, i kapë shumë në mësim. I tjetër nuk është. Pra ka i cilësis, ka i tjetër. Gjithë njerëzit nuk janë i soj.
Mirë po, fillon robi duke pa vetën një qik mirë dhe fillon edhe e tal, e njëron, me fjalë, e nënçmon. Pastaj kalon nga i tjetër. Për shembull, rrin me njerëzit, kalon e njoni, filloj abo. Qarë është kjo? Po i njërim është. E shef tjetër, e shtremo suratin. Ose të shfryhesh. Ose janë dy veta, tre veta, ose i grup, ja bo me sy. Në më thonë, a e shikove, erdi ky. Ja lëqo me sy. A tjetëri nuk e ka pa. Po kush e pa këtë vepër? Kush e pa? Mimikën, kush e pa? Allahu subhanahu wa taala. Në është a tjetëri se ka pa qar mimike, qar tali i bonë e ti. Ama Zoti, nuk ishë pëton asë i gjo. Pra ndëj e ka vu. Edhe atej që është e kapshme, po edhe atej që është e pakapshme. I ka thonë. Edhe jo vetëm, grada arriti me ata, dhe i sa e bon atë praktik të jetës. Ky person, edhe nga shkaqet që e qënë në robin ke kjo, është grumbullimi pasunis. Se këtu flet edhe për njonin nga mushrikët, i cili e kishte këtë sifat, edhe qëfar, e ledhi i gjemë amalen wa addede, mlodhi pasuni të shumë të shumëllojshme, kishte shumë pasuni. Edhe robi, shpesh herë, kush e qënë robin me botila veprime? Me një matësia. Kur ka bolik. Në regull, kur ka shumë pasoni, edhe qëfar? Rije shetë vetën bitë të tjerët. Edhe munot me i nënçmu tjerët, si kur ata janë, dhe më thonë, dore e funit. Nuk kanë vlerë, ja njërës pa vlerë. Vlerë kam una që kam, a këpto? Unë që kam taref, unë që kam shuh, ha? Ja se bu, kujton me vetën e vetë, e në male hu ahlede, do më thonë kjo pasunia që kjo ka, kjo tarefleku që ka, do të abojt për jetëshëm dë njo. Edhe nuk mediton, nuk reflekton, se Allahu subhanahu ta'ala ka shkatru shumë e shumë para ti, kur sa do më arrit të robin me pushtet, s'ka për të arrit pushtetin e Aleksandrit Macedonis, apo të Faraonit, apo tjetrit e tjetrit, apo në Mrudit. Që flitet ka, do më thonë, ka jetu gjatë edhe me pushtet të gjatë, s'ka për të arrit kur, i robë në gradën e sot, me që është edhe jeta më e shkurëtër. Sa do të mbledhi pasunin, nuk ka për të mbledh pasunin e Karunit, që ishte në kohën e Musajt, a.s. sa që kur dilte ai, njerëzit thoshi, si kur të kishim edhe neve, si qka Karuni? Një pjesë. Një pjesë, kursa ata që dishin, mirë për ju, ku? Ku jenë të shku, ajo që ka Allah është më e mirë. Mos urreni, mos u mashtroni. Ja se bo në male u akhleda. Kella, kurse si. Gjitha qarë pretendon a i në vetën e vetë, kurse si nuk kanë për ti bo. Fajde. Ska, gjitha këto nuk i bëjnë fajde. Qëfar do nodhi me te? Lejum bedhenne fil hutame. Kjo fjala, këtu, lejum bedhenne, është si puna asaj. Qarë bo robi me plenat? Me qesën që ka pislishet. Po, shpesh herë, i flak, do më thonë, i diçka që është e pisët, e keqe, ti e flak. Po pra, dhe hedhesh, lejum bedhen në ku, hutame. Ka përdor këtë fjallën hutame. A i di qarë është kjo? Hutame? A i merë vesh se qarë është? Ua ma e drake me hutame. A e mërvesh se qarë është kjo që ka kriju Zoti për këtë kjo dënimi? Qarë është kjo, hutam? Narullah, el mu kade zjarë i Zotit, i cili qarë, është e nezme, po e nezme, qëfar të nezme? Për kë është nez? Për këtë këtu. Pra, zjarë i gjenemit është i nez. Po kjo, hutam, kjo këtu, kjo dënimi, që është ke kjo lëndina, është nez për kë? Për këtë i njërusin, për këtë që i poshtron të njerëzit, me fjale, me levizje, me mimik, o me adrake me lëfota me naru Allahil Mukade, kjo zjarri është i qiki veçant. Kjo zjarri është i veçant. I ka bo Zoti, i ka kriju këti zjarri, një fuqi studiuse, vëzhguse, e leti të tali u alel efide, vëzhgon dhe shikon, kraharoret,
zemrat e robëve. Ky zjarri janë si këto, ke parasysh ti këto në kohën e sotme kena kamerat neve që kur kalojnë rob fillojnë edhe i lexo. Nëse kanë kriminal, jep shenjë. Tak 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 filon, kjo është përshkruar me fytyrën e filon fistekut. O, vje policia të kap. Një kështu ka bo Zoti këtë zjarr, i cili i kqyr që edhe ato grimcat e me një madhësisë që prej saj dilte mbah kjo injorimi i njerëzve, ato që i nënçmonte të qoftë edhe me zemër, ky zjarri arrin ti studioj, ti kapi, hop, dhe i kqyr të gjithë njerëzit elleti të taliu alen efide, ke parasysti me qenë kamera, edhe, hop, ti, hajde, ti atje, hajde, do më thonë, i kqyr ata persona që do vinë ke gjiri saj, ke dënimi, st, me i thith, po personat që kanë pas këtë cilësi, qoftë e dukshme ke njerëzit, po qoftë edhe e padukshme në zemrat e tyne që vetëm Allah subhanahu wa taala, se ti nuk i shef gjithë njerëzit, për shembull, jo çdo kush, për shembull ti mund ta dallosh që ai po t'injoron ose po ta ashtu, po të nënçmon. Nuk e shikojmë këtë vetja jon, Zoti na ruaj. Innaha alaihim muqsada fi amadin mumaddada. Kjo është vendosur për ta. Dhe nga njëra nga shpjegimet e çuditshme të kësaj është se ky zjarri, si më thon, është hermetik dhe hyrja, domethën, si pun valvule që hyn edhe s'del më në rregull, edhe në ç mënyrë njëna prej kuptimeve që është me vërtet është tmerrus, domethën, është shumë e rëndë, a kupto? Ky personi me këtë, a nuk i shkat dërmoj ato zemrat e robëve? Ai person që bullizohet në përshkolla ose në punë ose shu, a nuk dërmohet moralisht? Kështu dhe Zoti ju a ka bo hyrje në dënim cikletshëm. Hyrje në dënim cikletshëm. Ke parasysh ato cilindrat që fut lokmën e aluminit për shembull dhe ta qit pet. Flet, do më thonë shtypme. Fleta alumini, do më thonë, e fut të copë modhe edhe të qitë petë. Në regull, një këshu futën edhe ta dërmohen me te, trrrr, dhe e sa të futët në zjarë. Pra, dërmohet coptuat ashtu si kur se ja ka coptu zemrat e tyne, në atë mënyrë dhe futët në dënim. E lene që ka mrena. Ato i kanë mledhë të gjitha. Do më thonë, ato i kanë mledhë të gjitha të këqijat. Pra ndaj dhe Allah subhanahu wa ta'ala i ka përmend çështjen e tyne shpesh herë në Kur'an. E ka përmend çështjen e tyne shpesh herë në Kur'an. Se japin fjallën se majnë, dyftërsin e kanë vetën. Imagino, populli që ka pas mos shumë pi profet. Ato ka që? Hebrejt. Nuk u ndrejshin. Sa që thoshin nuk ndronë të jeti profet, vetëm se i vinë të i profet tjetër. Që përmenet në histori. Është i vetmi popull që njifet që ka vra profetet. Edhe Isai, një funit ishte Isai që doshin me vra, edhe që e ngrejti Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra qëfar pret për i tyne? Jo se s'ka për i tyne të mirë, ka për gjithë njerëzë, ja, para pak ditësh e nëzorën, dhe më thonë, një qifute që jeton të në Ameriku, bo muslimone. Pra në Islam, e tjerë, aty mrena... Ishte sakte jo? Po, është sakte po. I familje tjetër, qënë kone profetit, ka pas për tyne që janë bom muslimon. Pak, po ka. Dhe më thonë, islami është dritë. Aj që e ledzo me zemër të pastër, pa haset, pa një notë, pa ashtu, ja qëllë zoti me madhmin e vetë dritën. Ja qëllë zemërën, ashtu sepse, po të shofësh, islami i ka majtë, dhe më thonë, në gjirin e vetë të gjithë, pa të nënë të drejtën asionit. Të gjithë kanë jetu rahat me islamin. E të gjithë po vujnë për shkak atyne të cilët i ka mallku Allahu subhanahu wa ta'ala. Zoti me madhnin e vetë, në rujtë mos në bovë se këto janë cilëci, dhe më thonë, shumë e rëndë dhe veç, dhe më thonë, një mëkat që Allahu me madhnin e vetë shiko, një surë gjithë, si e si që zemrat e robëve tjenë të pastra. Si e si mardhënjet midis njerëzve tjenë më qiltra.
Pra çdo gjë e cila cënon marrëdhënien midis njerëzve, Allahu me mandinë e vet e ka cek. I dashmi on sallallahu alejhi wasallam e ka cek. Mirë po duke qenë disa gjona të mdhoja, Allahu i ka përmend, siç e përmendi këtë me sure, sepse shumë për njerëzit me hir pa hir mund bëhen pjesë ose të jenë komplet një person i tillë ose të ketë pjesë për iksaj, e të mori një pjesë për pjesëve të dënimit. Pra imagjino se sa i çiltër duhet të jetë njerëzit, njeriu besimtari që ta ruaj, ta komandoj veten e vet, mos të tallet, mos përqeshin, mos të injoroj të tjerët as me zemër, sepse ai zjarri Allah i ka dhonë këtë veti që edhe ai që e kanë zemër një sifat të tillë ta zbuloj. Pra nuk mund të jam qefesh Allahut subhanahu wa ta'ala. Zotin me mandinë vetë në rujtë. Dalen ke leximi i kësaj? Po. Edhe njerë. Po. Kjo sure, në më tanë, a është, ka edhe mrena islamit, apo është ndërmjet qafirit edhe... Jo, jo, kjo e mëslimon. A i ka gjunofin tjetër, kjo është mëslimoni, mëslimoni. Zotin në rujtë. Lene, do më thonë, mbi këtë dënim, ai që ka gjona tjera, i shtohen më shumë. Ama, po na tërheq vërejtjen edhe neve. Gjithë dhe u tërheq. Po gjithë dhe u tërheq vërejtjen, sidomos muslimonit i cili njef Allahun subhanahu wa ta'ala, beson ditë në gjykimit. Duhet ta ketë më frikë akoma këto gjona. Nësa ai s'ka dinë e iman, tjetri, ti që ke dinë e iman, që njef Allahun subhanahu wa ta'ala, duhet ta kesh akoma më shumë frikë. Dënimin e Zotit. Po është më rëndë, sepse ti e njef, e di që ke bërdalë para Allahut, e di që haqet e robëve do lahen. Nuk lahen më me pare, po lahen me sevape. Jo, nisa nga kjo me që ai lukina ishte hermetike, edhe tam inshallah. Dënimi është hermetike, po nuk tham përjetësisht. Nuk thot përjetësisht. Përjetësisht është dhonë dënimi vetëm për mos besimtarit. Pa. Ai që vdes në atë. Për atë është thonë dënimi përjetshëm. Ama ai që ka pas besimtari, do futet në shpuz i herë mirë, pastrohet, kullohet, sepse xheneti është i pastër. Se pra të hartë. Ja. Pra ne, duhet që me hy i pastër. Po Zoti me madhnin e vetë kam shirë të modhe. Pra ne e kena përmenë sësa herë. Mjerë për atë, i cili, edhe pse, mëshira a Zotit janë 99 pjesë të saj ditë në kiametit, e ne mos ta kaploj kjo mëshirë me futë në gjennet. Mirë a Europë. Sa është të modhe. Bismillahirrahmanirrahim. Wejlul. Kena thonë që të nguini me lamin, shkrihet dhe themi wejlul. Ha? Po kemi tre lama rresht, prandaj duhem i qi kujdes dhe themi wejlulli kulli, li kulli, ti japim hakun gjdo zanorje. Këtu, humeze tillu me zeh, të jarumullakët kemi thonë që kur ndalem, shqitot hë me sukun. Edhe njëherë, wejlulli kulli. Hu me zetil, lu me zeh. Wejlulli kulli, hu me zetil, lu me zeh. Kemi thonë, ta heqim këtë, kjo fillo, hemzë ndërlise, me lamin, alledhi gjema'a, alledhi gjema'a. Këtu kena malen, mirë po vjen wawi, dhe kena thonë që nëja shkrijet ke wawi me zohën dorë, themi, ma, e zjasim pak, ma lewe, ma lewe. Tu, ajni, kemi dy dë, addede, addede, dëja pak e fort. Ajo që, alledhi gjema'a, ma lewe, addede, ma lewe, wawi, tjetë e plot, we, addede. Wa addada. Pse tham kemi kujdes këtu? Ta zjasim këtë. Ma lew. Ma lew wa addada. Sepse do na vi prap fjala këtu, shife. Yahsabu. Yahsabu anna.
أن كويدسني ما له ما له ها سبس شبش هير për shkak se kjo është e njëjta fjalë, ndërtim fjalë, po kjo në malen, kurse këtu malehu ka herë marrin këtë hën dhe vendosin këtu. E ngatrojnë. Këtu e kena malau addada, kurse këtu yahsabu anna malahu malahu azjasim pakët akhladah akhladah. Hë, ja, gjithmonë. Kjo na bën mirë kjo sure se na përforcon hën me sukun. Kur ndalen. Yahsabu anna malahu akhladah. Kalla, këtu është lami la. Jë ja me dhamme, nuni, çfarë ka sipër? M. Ç'ka na thotë kjo mja? Në ja dëshitohet më me sukun. Shumë mirë. Kalla la yum azjasim mimin la yum ba la yum ba dhanna nuni me shadda po kalla la yum ba dhanna fil hutama haya taya hutama yo halet hutama ajo është tu azjasim pak në mënyrë që ta komandojmë vetën gjatë leximit wa ma adraka wa ma adraka mal hutama mal hutama nuk themi ma nuk e zjasim ajo që kur do po patjetër bravo narullahil muqada ازياسم موقده ندالين ما ها مسكون كتو دوت كيمي ايتيك كويدس شت ندايت ثيمي التي شيكوني كتو كيمي عين ذا عين عو ع براندي اندايم ما روكي شتا شيبتوي مولت التي تطالع شيكوني كتو شفار كيمي كتو كيمي تالت Ta është e trash. Ta, ta. Ta, ta. Ta, ta. Dalim leht, ndalojmë trash. Ta, ta, li, u. Shife? Ta, ta, li, u. Ala. Shif? E shqiptojmë unë të plot, pastaj kalojmë ke fetha. Ta, ta, li, u. Kujdesni këtu, nuk themi ala, sepse kemi bashkim. Kjo bie dhe hemzi ndërlirse bie. Nuk themi ala, themi alel f i d. Alel f i d. Kjo është hemze. F i d. Edhe i herë. Elleti të tali'u alel. Të tali'u alel f i d. Ajo që, shumë bukur. Ndave hemzat. Atëhere, kujdesi ku do bonte, kemi dy ajina të cilët shqiptohen pak me vështirësi, pra ndaj neve, ndajnë si me rokje. Të tali'u alel efhide. Në mënyrë që ti themi, dhe i sa të namësot goja, me hec rjetë shumë. Shumë burë. Inneha alejhim, inneha alejhim. Shife, ta heqim këtë, sepse bashkohet me këtë. Alejhim muqsade. E zjasim tu kena thonë. Alejhim muqsade. Si kur na kap lemza. Fi amadim. Do e kalim ke mimi. Fi amadim mumeddede. Dëja e fort. Mumeddede. Ta lezojmë edhe i herë. Ta morim të gjithën. Po. Malehu ke zjatim tu. Tu do zjasim. Malehu. Aty ke vuat ke uja ke vuni. Sepse është hemzeja. Po. Kjo hemzeja kët e zjat 4 ose 5 kena thon. Po. Se shumë shkronja e kanë atë për shembull. Po. Gjithmonë. Po. Kjo na tregon neve që zjatet
mbin natyrshme, do më thonë 4 e sipër, 4-5. Masane është, a i si është ke dalin, vele dalin, që është shedde, a i është gjeshkoshe. Edhe ke fillimi sureve, është gjeshkoshe, kena thonë. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadanna fil hutamah وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة إن شاء الله edhe mësimet vim, do ndalim edhe në kanaj sure tjetër, do fillojmë edhe me duat. Ti plotojmë ato duat e namazit që kena thonë, derisa të mbyllim duat mrena namazit, pastaj do kalim ke duat mas namazit, gjitha ti shkrujmë edhe i studiojmë kaj qik, kuptojmë, morim ne i kuptim, po edhe i përsërisim ke mënyra e shqiptimin, Allahu ja shpërbleft. Allahu ja shpërbleft. Edhe dy surët e punën mos në harë.